Kryetari i bashkisë ka pritur sot në zyrën e tij Dominique Danguet-Dizert, një pikolonelit njohur francez André Ordioni, i cili udhëhoqi trupat francezë për çlirimin e Ballkanit. Në vitin 1998, me kërkesë të dekanit të asaj kohe të Fakultetit të Pyjeve në Universitetin e Tiranës, Anesti Apostoli, zoti Dizerts ofroi ndihmën e tij për të sjellë përmes një libri kujtimet e gjyshit të tij rreth luftës në Ballkan. En 1922-1925, nga 1922 deri në 1925, pour délimiter toutes les frontières de l'Albanie. për të përcaktuar përfundimisht kufit e Shqipërisë. Gestion à Monsieur le maire, il y a des lettres très belles qui racontent ka letra shumë të bukura. le pays, la nature, ku ai përveç historisë përshkruan edhe vendin, natyrën, mënyrën e jetesës së shqiptarëve. des Albanais il y a 100 ans. Para 100 vjetësh. Sa po mori në dorë librin mes 600 faqesh, se dini gjeti faqen ku flitej për Elbasanin. Ndoshta ishte një rastësi, por një rastësi që tregoi dashurinë e një njeriu që zemra i rre për qytetin e tij. Hapni faqe ku flitet për Elbasan. Je tombe sur une page où il s'agit d'Elbasan, où votre grand-père parle pour Elbasan. Se ullësia e Elbasanit dhe gjithë luginës Shkumbini, thot, me rrugën e vjetër e Ignatia, kordon kërdhisor, udhë shqyse kryesore ushtrisë Zemana Bullgare. Et voilà, il est en train juste de lire la prescription que votre grand-père a prescrit pour Elbasan. Flet për malin e shpatit. Lexoj thashun ato që gjyshi juaj ka përshkruar për Elbasanin. Elbasani ka qenë porta Et Elbasan était à l'époque la porte e mbrojtjes. de la défense. Nga filloi sistemi i mbrojtjes. Et c'est à partir d'ici où commençait le système de la défense. Ky botim u drejtohet lexuesve që dëshirojnë të njohin Shqipërinë e kohës së luftës dhe të pasluftës, duke parë disa pjesë të këtij libri. Se dini e njohu zoti Dizerts me Elbasanin e sotëm dhe punën e vazhdueshme që bëhet për zhvillimin e mëtejshëm të tij. Elbasani është ndër qytetet më të vjetra të Shqipërisë. Elbasan, c'est parmi les villes les plus anciennes de l'Albanie. Gjë që tregon Kalaja. Ça, c'est la citadelle qui montre. Oui. Por në 2007 Mais en 2007, ne kemi zbulu nous avons découvert një kishë, une église e quhet Kisha Shëmpjetrit, qui s'appelle l'église de Saint-Pietre e shekullit 4. de 4e siècle. C'est celle qui est sur la place, là, tout près Ajo d'ici. que Sheshi. Oui. Exactement, c'est Avec, ça s'appelle Les la fouilles. basilique paléochrétienne. Ne qumë Basilica Paléochristiane. Bazilik për Elbasan. Oui, c'est celle-là. Nous avons vu, avec des restes de colonnes. Et Me apparemment, mbeturinat që kishin ngel nga kolona, nga gjëra. Ajo është pak, po ajo ka 9 rang. Là, c'est peu que ce que vous avez vu, mais il y a sous le sable, parce qu'ils ont mis une couche de protection en sable Një comme ça. mozaik të bukur. ah oui. Il y a une très belle mosaïque, Mund të jetë nga më të bukurit në Ballkan. peut-être le plus beau des Balkans, ce mosaïque. Dhe në letrat në arshivën e Venedikut Et dans les archives de Venise, flitet on parle një grup, një delegacion i Venedikut qu'une délégation de Venise, duke ikë nëpër Stamboll, en passage vers Istanbul, ndalon në Elbasan s'arrête à Elbasan dhe pritet me shumë nderime në kishën e Shëmpjetrit. et s'est accueilli avec tellement de grandiosité dans cette basilique. Ah oui. Gjë që nuk dihesh, Ça, on ne savait pas jusqu'à maintenant. Ah oui. një tregtar i vjetër Elbasanës Un vieux commerçant d'Elbasan që ka pas ndërtuar dyqanin mbi qui avait construit ses magasins sur les remparts de cette église. themelet e kësaj kishës, ka lënë me shkrim që këtu Il avait laissé par écrit, avant d'être mort, dhe në 2007 e zbuluan. Përmes kujtimeve të gjyshit të tij, zoti Dizerts tregoi se si oficerët e shtuanin Elbasanin natën përmes dritave. Në vizitën e tij në Bashkinë e Elbasanit, zoti Dizerts shoqëroi nga presidenti i Aleancës Franceze Adrian Palloshi, i cili me përkushtimin e tij jo vetëm bëri të mundur këtë vizitë, por tregoi pjesë të kujtimeve të kolonel Ordionit, kur ai shqetësohej për miqtë e tij shqiptar.